Mirë, jemi në këtyre, se për një moment ishim shu, hutuam se kur vinë në studio artistë të talentuar të rinjë të cilët për mendimit tim kanë shumë rrugë për të bërë për para, gjithmonë mundohesh të organizohesh mirë e të bësh një intervistë mirë për ta njohur më shumë. Siç është edhe Kristina, mirë më njëgjes për se erdhe. Mirë më njëgjes, faleminderit shumë për kam komplimentet e mia për këngën, më pëlqeu shumë kënga. Seriozisht? Po, ishte shumë e bukur, e thjesht, shiko. Ndonjëherë, Kristina, këngët e thjeshta janë më të bukura, qëllojnë më shumë. Dhe unë mendoj që kënga jote kështu ishte. Një gjë e thjesht, e qetë, një e këndshme, shumë pozitive. Shumë faleminderit. Në fakt, ajo është çka kam dashur unë për qëllë, thjeshtësi, diçka të lezetshme, jo të ngarkuar dhe jo të dhe videoklipi siç e pe ishte shumë. Është shumë e thjeshtë. A di si më vite mua ajo kënga jote si flat? Si flat vere, realisht. Kur është publikuar tani para një muaj. Para një muaj, asnjë muaj nuk është bërë. Kështu që e keni në YouTube, titullohet kënga Pa Ty, nga Bulza Entertainment, sigurisht, pjesë të cilës labelit i ta quajmë kështu, labelit, unë i them gjithmonë label, nuk e di pse, nuk tinglon kështu, po duhet është label. Shkonë shumë kështu, labeli, label, labelo, po nga trojët duke se cështë i loj busku që i labelo, se shquet, po nejë se cështë si kap, dhe pjesë e Bulza, sigurisht, ku bulizojnë shumë artistë të rinjë. Ta një do të anisim kështu, do të anisim duke par klipin fillimisht. Dhe pastaj, do të të njojmë pak ty, kush është Kristina. Pa tjetër. Kështu që ndjekim klipin dhe rikëthejemi vetë paspa. Edhe kafe në fund, e pam. Po, e pe pivat shumë pje, ama pata e pivat të gjitha pjet. Shiko, është komplimentet e bia, klipje shumë nice, shumë, si shuat ndryshe në gjuën e të rinjve të ditëve të sotme, se duhet të gjesh edhe fjallet, shumë kozi. Shumë kozi, pa. Kristina, kjo është kënga jote e parë? Po. Debutimi im parë. Pse kjo fush, pse kënga, qëne të kënga ti? Atër unë nuk studioj për muzikë. Për qëfar studioj? Unë studioj për regji filmi. Regji filmi, okej. Pra një regjizore ashtë për filmi. Po, shumë mendojt pak. Shpesoj. Muzika është diçka e pandashme nga mua. Është shumë klishe, gjithë i thonë, ama gjithë ata që e thonë këtë, vërtet e ndjenë këshu, se muzika është diçka që bëron nga shpirti dhe si që she, të kënga nuk jam munduar të bëjmë mrekullira dhe si që në vjen diçka shumë e thjesht, ama shumë pozitive dhe e mirë, e për cilë mirë. Jam shumë dakord me ty. Në fakt ashtu është, ti Kristina pra studion për regji, filmi, kjo është kënga jote e parë, debutimi jytë i parë dhe të ta vazhdosh të rrugë. Pa tjetër. Se kush ka më shumë për parësit e këtit, anë i më thuaj pak. Se janë dy fusha arti, unë kam parë në jetën time, fatmirësisht apo fatkeqësisht nuk e di, se edhe unë kam baruar Akademinë e Arteve, po jo për regji, kam parë shumë personazhe të njohura, shumë këngëtare, të cilat kanë ardhur, kanë bërë Akademinë e Arteve, pasi ishin bërë këngëtare. Po, e bërë shumë shpesh këtë. Ti pse e bërë këngën pasi e bërë regjizore, për shumë të kjo është e kundët, kjo që bënd ti? Fakt tani është fix momenti që unë kam bledhë aq shumë lule në dorë, pra aq shumë gjëra dua të bëj, aq shumë lule, sa po më shtrëngoj dora nuk po i mbledh dot gjitha tani, aq shumë gjëra dua të bëj, por mendoj se të gjitha nga pak mund t'i arrish. Idealja, po muzika është ajo që dua të t'i përkushtoj më shumë. Okej. Kjo këngë është sigurisht e para, por nuk do jetë e fundit. Ke një këngë e cila do të vijë shumë shpejt? Shumë shpejt këngë. Okej, mirë. Stili muzikor që ke vendosur të bësh, flasim pak për stilin muzikor. Ky stil është shumë i veçantë, shumë i qetë, nuk e dashur të futesh, pavarësisht që je goxha sensuale në klip, nuk e dashur të futesh vrullshëm në treg, që të biesh direkt në sy, etj. Stili muzikor është ky, apo do eksperimentosh edhe në stilet të tjera? Pa tjetër, eksperimentimi. Ku të doje ti ishe ti, pra? Qfar këngë është të doje ti të këndoje? Se ndo njëherë tregu të tyron të këndosh këngë që ti nuk do, po që duhet ti këndosh? Po që duhet. Tani nuk e dija dhe shkojnë atë fazë që të bëj gjëra që nuk duhet ti bëj, por që duhet ti bëj. Por duhet përshtatëm, pa tjetër. Bota e muzikës nuk është vetëm ajo që unë duhet atë që unë djej. Dikush nuk e pëlqen këtë lloj muzike, pra duhet të përshtatet me shijet që tani së fundmi shihen se si janë. E tamam, se si janë këto. Këto realisht se si janë. Po që përshtatja, kjo është. Përshtatja është kryesore, pra nuk është se ti mund t'i thuash jo një rrymë muzikore. Jo. As popullores. Tani popullore, unë popullore të qaj. Me të vërtet. Në këtë një këngë popullore. Hajde. Ç'mundesh. Hajde. S
s'ka, e the në vendin e gabuar, në kohën e gabuar, këtë gjë. Nuk kam kënduar në njërë këshu. Ku në këngë popullore? Ja, dhe nuk i di. Por që në për dasma, dhe të roni prindit të këndo të lutëm. Ditë këndo për në për dasma. Dhe Moj Sarandë, Moj Delvina ishte... Moj Sarandë, Moj Delvina. Po nga jeti me origin? Unë jam Pogradeci. Nga Pogradeci, oke, shumë mirë. Shtinë Sarandë, ka këngë Pogradeci? Ka, duhet këtë këngë Pogradecare. Kushtuar Pogradecit, jo, po... I buku shumë, shumë të të drejtë, në vërtetë. Nga kush e frymëzuar, ose a ka një këngëtar, ose këngëtare në rrasin konkret, të cilën ti e pëlqen, dhe që thua, okej, ajo është një shëmbulli mirë për të marë. Kujdes, nuk po them e kopion e tjere tjere, absolutisht, thjesht po them se gjdo njëri për nesh ka nga një model, nuk po them që e ke model 100%, po pak ndikohësht nga e. Muzikë shqiptare, ndjek shumë pak, pra gjoj shumë pak. Jo se nuk është me e mire e mundshme, thjesht, pëse di, në Shqipëri vetëm Dafina Zeqiri, është ajo që, Dafina Zeqiri, kush nuk e pëlqen Dafina Zeqiri? Një unë ca, nuk jam unë e mua pëlqen, po një ca që se pëlqen, mua pëlqen shumë. Dhe keni natë. Ok, po praha. Jane Eiko, është një këngëtare huaj, shumë e famshme, Jane Eiko. Nuk e një ska. Aty ka marrë disa copëza, këndimi dhe disa copëza, shpirtërore që ajo jep në këngë, kam munduar t'i kopjoj, dhe pse nuk mundem t'i kopjoj, se nuk mund t'kopjosh një këngëtar tjetër, ose deli kopjoshën tuar, thjesht ka marrë nga gjëndja saj. Gjëndja, e frumzuar nga jo. Që e vogël. Që e vogël? Që e vogël, ajo shumë e famshme, por jo e famshme Shqipëri, fatkesisht. Duhet t'a kisha një orë unë, për e për të thërë, nuk... Qëfar brisi muzikori për këtë ti? Unë i ndaj njerëzit muzika e viteve 90 dhe muzika e viteve 2000, që për mua janë dy kategori komplet të ndryshme, muzikore. Pra, deri në vitet 2000-2000 e pak, kjo është gjithmonë opinioni ime, që mund tjetë shumë i gabuar, se unë nuk jam fare asë muzikologa, asë marvesh nga muzika, thjesht më pëlqen muzika dhe kaq, është bërë muzike mirë. Që pas lindjes, ku di unë, repereve tjere tjere, muzika u bë qëtë të qaj më i shejk. Qëtë të qaj, dhe thoshtë të popullin. Kështu mendoj unë. Realisht, kështu mendoj. Me Cardi B, me ku di unë, me gjërat tila që muzika është bërë në një form tjetër, që mua nuk më pëlqen. Ti kujt epoke i përket si koncept muzikor, pra që të pëlqen mësë shumë ti? Është kjo epoka e viteve 2000 e mbrapa, apo ajo e viteve 90? Ska të bëj me moshën, në? Unë njofë njerës të cilët janë 20 vjeqë sot, ose më pak se 20 vjeqë, që e pëlqen muzikën e viteve 80-90? Unë jam në mes, in the middle. Jam në mes të dyjave epokave muzikore. Pa më tregohet këshu diplomate. Je sigur që studion për regji, jo për diplomaci? Po? Unë djetë. Jo me vërte, tani, okej, kjo... Reperet po bëjnë shumë muzikë, po bëjnë revolucion. Një revolucion, po. Po që fundën që fëse përqehet... Se ti tani po më mbron Dafinën, kam përshtypjen, se Dafina u fut pak të kje pjesa. Po të ashi, është përshtatje, si është përshtatje. Por Dafina ka bërë muzikë mirë që... Që e vogë. Që para 2000-shit. E vërtet, që para 2000-shit është. Pra, ti je në mes të dyjave, pra të doje një mix të dyjave për të ecur për para. Shumë sensuale në klip, në pash. Tani, kështu je edhe në jeti, apo është pjesë aktrimit ajo që ja? Ashtu jam. Në dhe në jeti? Ashtu jam. Në klip jam shfaqur ashtu si që unë jam në përditëshmëri, po kam disa ekstreme në fakt në veshje dhe në stil. Ndë njerë vishem shumë stil e cuditëshme, ndë njerë shumë sensuale. Të përqin të eksperimentosht të pjesë a imash? Pa tjetër. Në regullë? Flokët e... Make-up-i gjithmonë ndryshme. Të regjia dhe filmit pse vajte, më thuaj pa. Sepse jetojmë në një vënd ku filmi është, e thash njerë, shtetë e qaj më i shejkë, po përdo një shprehe tjetër, po qënë si ka. I, përshtatët shumë kjo shprehe, fakt. Këte e ka marrë nga i profesori gjatë akademisë, këte shprehe, kështu që... Pra da e përdojë rëdo njërë pasje. Se unë s'ka marrë koma. Po, he pra se, varë nga profesorët. Mësimi online. Varë nga, exakt, mësimi online, varë nga profesorët të tjere tjere. Realisht, shne e kësaj fushë të regjisë filmit dhe si e shikon të ardhën tënë të se regjizore filmi? Apo do jetë një gjë që ngele dhe pastaj do merësh me muzikë? Se unë njofë këngëtare, Elvana Gjata, për shumë, ka maruar regjinë dhe këndonë. Pra regjinë e kalon me një.
Kështu dua ta bëj dhe unë fakt. Ta lëm një anë, po jo aq më një anë. Pra ta lëm një anë deri në një moshë caktuar dhe ti kthehem kur të kem dhe mundësi, se filmi do patjetër mundësi ekonomike, s'mund të bësh film me një buxhet kështu. Nga asgjë, ja. Që të bëjmë film, film, jo. Një të tallë. Jo, të të tallë. Pra do ta lëm një anë, po? Dhe pasi të bëj muzikë dhe kuj dihet, nëse marr famë dhe sukses, sukses do quaja. Jo, ti mirë je se kjo është për një për këngën e parë që ke nxjerr në tre, kjo është intervista e tretë që ti jep në mediat shqiptare. Kështu nuk je keq. Në fakt edhe moderatorët e kanë kërkuar që unë të vi, sepse kanë pëlqyer këngën të tretë. Po, i treti. Le ta quaj. Edhe unë e pash këngën, vi thash Kenës, ndimës time, i thash ma kontakto këtë vajzën të lutem, i thash se paska këngën shumë veçantë. Shumë faleminderit. Kështu që e vlerësoj shumë. Kështu që po. Drejt rrugës suksesit jeti në rregull je. Drejt rrugës, inshallah, s'po ndal ne. Ja, gjë. Shiko, çfarë do ishe gati për të bërë ti për të deportuar në treg? Tani, do ta sqarojmë një pyetje. Sigurisht kur futesh në një treg muzikor, secili ose në çfarëdo lloj pune, po sidomos tregu muzikor i cili është kocha i ashpër, do të çash përpara. Dhe gjatë jetës bëhen kompromise. Çfarë je gati ti të bësh për të futur në treg? Kompromiset e tua, që mund të bëje, deri ku mund të arrije? Kjo është një pyetje me dy presa. Me dy presa, do mundon për përgjigje? Jo, jo, politikanë ishte, dikush që s'ta kamera kur. Kështu diplomati ishte. Ço do bëja? Deri ku do arrije, domethënë, deri ku do? Ë? Si se ka menduar të jap diçka për të më dhënë diçka, pra. Se ka menduar, po kompromise do bëja. Kompromise do bëja. Kështu funksionon. Do të bësh kompromise për të zgjidhur diçka apo për të dalë diku, sidomos në Shqipëri. Është shumë e vështirë. Është shumë e vështirë dhe më besoni që është shumë e vështirë për të çarë para dhe për të bërë e vetëm, për të bërë vetëm. Për të bërë vetë, po patjetër. Me një menaxher, me një me menaxher është këtë gjë. Megjithatë, kam përshtypjen unë burxat ka dhënë një ndihmë të madhe. Shumë. Shumë. Domethënë, më fol pak se si është. Bëkin Lako, nuk të rri pa e përmendur, Bëkin Lako është artist që unë e vlerësoj pamas. Për më tepër dhe njëri shumë i mirë. Shtjali mirë shumë, dhe të raut që kemi. Ka quar drejt rrugës mangulisën kokë që shiko Kristina. Bëja të që ndjenë, fillimisht, që njerëzit kuptojnë se ku je ti, dhe pasaj do filloj ajo përshtatja që do, pa tjetër nuk është e pashmangshme, është e pashmangshme. Pra më qoj në atë rrugën e Zotit. Rrugën drejt të ardhmes. Dhe Bëjken ka një emision shumë të madhë, tek Bulza Entertainment, merë të rindë dhe i promovon ata dhe jep mundësi për të shprehur, gjë që nuk është parë këtu. Që to festi, që kishte pra Bojkeni. Që pra Bojkeni e ka përme për para, po? Edhe kjo është Bulza. Edhe kjo është Bulza, okej. Ka shumë artistë. Dhe ndihesh mirë tek Bulza? Ndihem shumë mirë, ndihem si në shtëpi. Si në shtëpi tonë. Bëjmë ato qa dua. A kjo është shumë e rëndësishme, bësh ato çfarë dua dhe mos bësh gjëra të tjera të cilat nuk i ke qef dhe nuk do t'i bësh. Elementët që ti mendon që e bëjnë një këngëtar të suksesshëm, cilat janë, si pas ti? Atër, do ndalim të këpamja fizike. Pamja fizike. Pamja fizike, të një këngëtar re dhe një këngëtar, ndikon shumë. Sidomos në kohët e fundit, si që shihet, videoklipet shihen më shumë se sa dëgjohen. Okej, pra nuk mund të kemi ne një këngëtare cila është më pak e bukur, por që mund tjetë e sukseshme? Duhet shumë më shumë talent se sa një këngëtare që është e bukur. Që është e paraqitshme. E paraqitshme. Një, pamja jashtme. Një shpirt të lirë, të lumtur, një dashuri për atë që bën. Një shpirt pa komplekse. Pa komplekse dhe ta bëj atë që bën, ta bëj me dashuri dhe t'jap shumë pozitivitet. Pa pozitivitet, nuk ka njëri, këndo sa duash, unë mendoj, je shumë e talentuar, po s'pate një zemër të mirë dhe të përcjellësh pozitivitet, nuk të doj njëri dhe nuk të dëgjon njëri. Në vërtet shumë. A mendon që nëse ke talent, sot vlerësohesh? Apo nuk ka rëndësi më talenti? Tani ka rëndësi ai që the pak për para ti, pamja. 70 me 30. Edhe fatkesisht 30 është talenti dhe 70... 70 është pamja. Pamja, pra. Pamja, pamja. Po zëri me që e kemi të shkruar të urdhën në pjesën e titrave, pra që është zëri ripremtues, zëri ishte
i veçantë, ndonëse nuk, pra, edhe kënga ishte e qetë dhe nuk të jep mundësi që të kryosh shumë vokalica atjere tjerë. Zëri, sa i rëndësishëm është? Është shumë i rëndësishëm, ja? Por jo, jo më i rëndësishëm i sot, por, a? Por jo më i rëndësishëm i sot. Ne kemi parë që autotune-i tani po bën namin, edhe mjafton të kesh 30% zërit dhe të delë si kur e ke 100%. Pra, unë që e kam 100% e zëm, vlerësojmë njësoj me atë që e ka 30%, se autotune-i po bën magji dhe kush po këndo live, s'do mos të ko. Jo, të ko, live të qajnë, po. Sa vjen e porallohen, edhe... Kështu që edhe autot, ja, e keni parasysh dhe më thënë, ja pra pse? Pse unë e ndaj muzikën? Para viteve 2000 dhe pas viteve 2000. E ke pikërisht autotune-in? Absolutisht, autotune-in, qërë që nga bërë, se e para ka qenë qëri. Këngëtarja famshme që ka përdorur autotune-in. Da, kështu që çati bëjmë domethënë. Ja kemi për shesh, shiko. Të falenderoj shumë që ishe sot në program. Unë besoj që publiku që na ndjek në këtë moment e njohu deri diku Kristinën, por do ta njohë më shumë kur ta ndjek gjatë performancave të saj, këngëve të saj të cilat do të vinë prapë së shpejti. Shumë projekte. Okej. Dhe jam i sigurt që do të dëgjojmë prapë të flitet për ty dhe gjithmonë mirë pritur. Inshallah. Flasim për projekte më të mëdha. Amin. Amin. Edhe për filma. Edhe për filma. Edhe për filma, pse jo? Pas 20 viteve? Po e më, unë e pak, se, a di pse po ta them unë, pas ta bësh tani një film që të më marrësh mua aktor, se pas 20 viteve... Jo, në fakt unë jam tani në një pjesë e një filmi, po nuk jam regjizorja. E, po dua regjizorën? Do të ishë regjizore, ti që të marrësh mua aktor. Okej, 10 vite e fundit. 10? 10 e fundit fare. Po 10, sa të dhe unë, 20 e ca, jo, mirë jam, mirë, mba. Mirë, do të gjejnë një rol. Gjejnë një rol, diku. Faleminderit edhe një herë. Kënaqësi. Ndërkohë, ne kemi arritur në fund programit për ditën e sotme. Shihemi nesër në orën 7 në ABC në mëngjesit, në ABC.